Për plotësimin e gjykatës kushtetuese është kush që po mban pengë dhe vendimmarrje në Bruksel për vendin ton. Juristja Jacqueline Apeto do të rikthehet në garë për një vakancë në gjykatën kushtetuese. Për herë të dytë ajo arriti të fitonte në gjykatën administrative të apelit, betejën me Këshillin e Emërimeve në Drejtësi që kishte skualifikuar Jacqueline Apeton dy herë.